shfrytësve. Kjo nënkuptonte ndërtimin e një kupole për personelin, e cila do të ishte e aftë të përballonte një presion prej 2 tonësh për centimetër katror. Ndërsa ballonat përdorin gazra që të jenë më të lehtë se ajri për të fluturuar, kupola e Picardit ishte e mbushur me një lëng që ishte më i lehtë se sa uji, pra benzina. Ajo e bëri kupolën e quajtur Trieste të lundronte. Ajo që do ta bënte atë të zhytej do të ishin kundërpeshat metalike. Pastaj ato do të lëshoheshin poshtë, ashtu si kundrapeshat e ballonave, dhe kupola do të ngrihej ngadalë lart. Dy antarët e ekuipazhit, djali i Picardit, Zhaku, dhe oficeri i marinës amerikane Don Walsh, u futën në kupolën e tyre të vogël. Triestja u nis për zhytjen e saj në pjesën më të thellë të oqeanit paqësor, në rreth 11.000 metra thellësi. Edhe sikur në atë vend të zhytej mali Himalaja, do të mbeteshin edhe disa kilometra thellësi, pra ai nuk do të arrinte fundin. Picard dhe Walsh u nisën për aventurën e tyre në vitin 1960, dhe asnjë prej tyre nuk u kthye i gjallë në sipërfaqe. Sa për krahasim, 12 njerëz deri më sot kanë ecur mbi sipërfaqen e hënës dhe janë kthyer të gjallë në tokë. Që prej asaj kohe nëndecet janë zhytur në thellësi të mëdha duke zbuluar krijesa dhe mjedise që më parë as që mund të mendoheshin nga njeriu, siç është rasti i jetës në thellësi të tilla ku energjia diellore nuk arrin. Ato krijesa shfrytëzojnë nxehtësinë dhe mineralet e çliruara nga vullkanet në ujore për të krijuar ekosistemin e tyre. Në thellësitë e errësirës së përjetshme, mijëra metra nën sipërfaqen e detit, jeta në ujore vazhdon ciklin e saj. Projektuesit e nëndeceve prej kohësh kopjojnë format e nëndeceve detare, por deri më sot sekretet që fshehin shpejtësinë dhe manovrueshmërinë e tyre kanë mbetur të pazbuluara. Ndoshta përgjigja gjendet në lëvizjen dinamike të bishtit të tyre. Lëvizja e tij e vazhdueshme arrin të gjenerojë një energji të madhe. Në zbatim të këtij parimi, edhe shkencëtarët kanë ndërtuar një nëndece me bisht të lëvizshëm. Perceptimi ynë mbi aerodinamikën dhe hidrodinamikën për 10 vjet është përqendruar në parimin e formave të ngurta, siç mund të jenë edhe krahët e aeroplanit, ndërsa sot interesi ka kaluar në format aerodinamike dhe hidrodinamike të lëvizshme, si lëvizja e bishtit të peshkut ose ajo e krahëve të zogut. Në aerodinamikën dhe hidrodinamikën e formave të lëvizshme do të mund të jemi në gjendje të realizojmë gjëra që në të shkuarën konsideroheshin të parealizueshme, si është gjenerimi i forcave shumë të mëdha shtytëse. Për të eksploruar këto forca të mëdha, shkencëtarët kanë kopjuar formën hidrodinamike të një peshku ton velës verdh. Pjesa e përparme e trupit ka kompjuterin i cili i tregon robotit peshk se nga duhet të drejtohet. Balancon peshat për ekuilibër, komandon bateritë dhe një motor për lëvizjen e bishtit. Bishti është i mbuluar me një lëkurë sintetike dhe ka një konstruksion plastik. Nën të ndodhet konstruksioni që e lëviz atë. Rezultati është një mjet që lundron nëpërmjet lëvizjeve hidrodinamike të vetë trupit të tij, pra një robot që noton si një peshk. Ai kombinon lëvizjen e tij me shpejtësinë e avancimit përpara të një nëndeceje tradicionale, por me një manovrueshmëri shumë të lartë, edhe mund të shkojë në vende ku një nëndece tradicionale nuk shkon dot. Edhe kjo si rezultati i bishtit të kopjuar nga peshku ton. Me anë të lëvizjeve të atij bishti, roboti mund të realizojë kthesa shumë të forta. Por nëndecet tradicionale do t'jenë me ne edhe për një kohë shumë të gjatë. Ato përfaqësojnë një investim shumë të madh, edhe jo vetëm në ndërtimin e nëndeceve, por edhe në përgatitjen e personelit. Dhe për të shfrytzuar deri në maksimum kohën e tyre të operimit, të gjitha personelet përbëhen nga 2 turne. Çdo mision 3 mujor në det të hapur pasohet nga një remont 35 ditor i kryer nga një personel i specializuar. Dhe sigurisht që ato duhen mirë mbajtur. Secila prej tyre kushton 1.5 miliard dollar. Çmimi shkon në 2 miliard dollar së bashku me raketat bërthamore. Prandaj ato janë llogaritur të shfrytëzohen deri në 40 vjet. Infrastruktura e mirëmbajtjes së tyre është po kaq e kushtueshme sa dhe vetë nëndetesja.
Të pajisura me sisteme të sofistikuara dhe teknologji nga më modernet, nëndetëset e sotme kanë madhësinë e luftanijeve të sipërfaqes së kohës së luftës së dytë botërore. Por pjesa më e madhe e trupit të tyre qëndron e fshehur në ujë si një iceberg. Nëse një nëndetës e tillë do të vendosej në tokë, përpara asaj një avion reaktiv do të dukej si një xhuxh. Përpjekjet e Bashkimit Sovjetik gjatë luftës së ftohtë për të mos mbetur prapa në garën e armatimit, shkaktuan dhe falimentimin e shtetit. Në vitin 1990, Marina Sovjetike kishte 400 nëndetëse. Sot kanë mbetur më pak se 80. Nëndetëset e braktisura po degradojnë në portet ruse. Por rasti i Rusisë është një përjashtim. Ndërtuesit e nëndetëseve kanë një të ardhme të ndritur përpara. Sot 45 shtete përdorin nëndetëset dhe 400 nëndetëse janë akoma në veprim. Gjysma e tyre funksionojnë me anë të motorëve konvencional. Ato janë shumë më të lira për të ndërtuar dhe për të shfrytzuar sesa një nëndetëse bërthamore, edhe vazhdojnë të përmirësohen. Kjo nëndetëse suedeze e merr me vete edhe gjeneratorin e ajrit, i cili shfrytëzon oksigjen të lëngshëm në mënyrë që të përdor naftë për prodhimin e ajrit në kohën që është i zhytur. Kjo nëndetëse nuk ka një pavarësi veprimi në kohë të barabartë me atë të nëndetëses bërthamore, por është shumë e efektshme në manovra përgjatë zonave bregdetare. Ujrat e cekta përreth brigjeve janë vendi ku nëndetëset sulmuese do të futen në veprim në rast lufte. Duelet e thellësive të kohës së luftës së ftohtë kanë mbaruar përgjithmonë. Nëndetëset sulmuese do të kenë një ndikim gjithnjë në rritje në betejat toksore, duke u bërë të mundur forcave speciale të shkojnë deri në fushën e betejës, duke shmangur rreziqet e kalimit toksor. Dhe ndërsa qëndrojnë të fshehura në ndet, nëndetëset sulmuese mund të lëshojnë edhe raketa kruiz. Një raket Tomahawk mund të shkatërrojë plotësisht objektiva toksore deri në disa mijëra kilometra distancë. Right 15 radar steady course 120. Por ndërsa e ardhmja afatgjatë për nëndetëset është me perspektivë, përsa i përket personelit të kësaj nëndetëse e mbrojtëse, ka ardhur kohë e një pushimi të gjatë. Ata kanë qenë për 3 muaj në mision pas një kontakt me njerëzit e tyre në tokë. Kur kthehemi shohim se kanë dalë filma të rinj dhe kanë filluar programe të reja televizive. Mezi mësohemi me ritmin normal të jetës. Kjo ndodh për arsye se për një kohë të gjatë ne jemi përshtatur me sistemin 18 orësh të ditës aktive, ku 6 orë përqendrohen në detyrë dhe 12 orë pushohet. Kur i rikthehesh ditës normale 24 orëshe, ku natën flihet dhe ditën kryen aktivitetet e zakonshme, gjithçka ndryshon, sepse në ujë nuk ka natë dhe ditë. Atje dritat rrin gjithnjë ndezur. People are always up and about and the lights are always on. Gjatë 100 viteve të fundit, nëndetëset kanë luajtur rolin e luftanijeve, anijeve të zbarkimit, lëshueseve të raketave, si edhe të bombarduesve strategjik. Ato janë një faktor vendimtar për parandalimin e luftrave dhe për fitoren e tyre.